Po që Jori ka patur një mision nga vllai i madh apo jo, Ema? Po, ishte të fshihte parfumet e Kristit në Mosgaboj. Jori në fakt është shumë e lezetshme. Jori Kristi ka thënë nuk preken sendet personale. Kristi e ka pasur gjithmonë këtë pjesën, domethënë ka qenë pak si thua, gjithmonë është etiketuar si në botën e vet. Megjithatë, unë sot në mëngjes doja të theksoja pak që pash një Luis të përlotur, i cili në fakt po e ndjen mungesën e kjarës, edhe pse kanë qëndruar kaq shumë kohë bashkë. Po flet për atë momentin që qëndroi në shi. Po, dhe ishte i mërzitur duke qarë dhe faktikisht më prekën pak lotët e Luizit, duke qenë se e shohim atë mungesën që ai e shpreh her pas here të kjarës, pavarësisht. Është edhe poetik në gestet që bën, ë? Po, në fakt që edhe pak të dukshme. Dashuria e Luizit për Kjarën u vulos ditën e shtunë. Ishte një nga gestet më të bukura që mund të kenë ndodhur në historinë e Big Brotherave. Mua më ka emocionuar shumë, pavarësisht se kur shikoja Kjarën që në momentet para se ta mësonte surprizën, ishte shumë në vështirësi dhe realisht kam qarë edhe unë bashkë duke parë atë. Po, e pëlqeve këtë shakat Luizit? Më duk pak e rënd, më ka ardhur shumë keq në fakt, nuk e di, mendova që ishte pak e rënd nga ana e tij, sepse Kjara vërtet e ka përjetuar shumë, ka qenë gjatë gjithë kohës në lotë, e shqetësuar, edhe pse banorët e tjerë nuk e morën vesh fare për momentin. Edhe pse me sa duket mërzia ka zgjatur vërtet shumë pak, se nuk është Luizi është ulur në gjunjë dhe i ka dhënë nazën. Shiko, Arion, momentet para se ti bënte surprizën ishte e rënd, i tha, çdo gjë ishte lojë, e kupton, dhe tronditja që Kjara ka shfaqur në fytyrë ishte e madhe. Pastaj çdo gjë finalizua dhe familjarët e se janë shumë të lumtur. Ndje Stella, sepse doja ta përfshija si gjë, sepse është jashtëzakonisht shumë interesante, ka qenë pikërisht Kjara Tito, e cila ka publikuar një material në Instagram, ku ka treguar edhe reagimin e familjarëve të saj, ose një nga familjarëve të saj, që është gjyshja e saj, duke i treguar unazën dhe duke marrë dhe reagimin e gjyshes. Le ta ndjekim dhe ta komentojmë së bashku.